Profesori Enver Bytyçi ka reaguar ashpër pas vrasjes së Liridona Murselit nga bashorti i saj Naim Murseli. Bytyçi në një postim në Facebook komenton afërsinë e Naimit me politikanë si Edi Rama, Hashim Thaçi e Bexhet Pacolli, teksa Naimin e cilëson si një terrorist gjakftot. Ai shkruan se kryeministri shqiptar e ka ditur me kë ka pozuar. Sipas tij, Rama shfaqet i buzëqeshur sepse Naimi është bashkëpunëtor i mikut të tij Bexhet Pacolli. Reagimi i plot. Nuk e afroi ambasadori Lulzim Peci, por u miqësua me lider në Prishtinë e në Tiranë. Naim Murseli pagoi 30.000 euro për të eliminuar nënën e dy fëmijëve të tij. Këta rrokas një lloj filozofie këtë akt makabër. Asmendje terroriste nuk shkojnë kaq larg, por ky terrorist i gjakftot është faqet në shoqërinë së paku prej tre politikanëve të njëjtit format, në shoqërinë e Edi Ramës, Hashim Thaçit dhe Bexhet Pacollit. Normalisht ai duhet ishte modeli sjelljes në familje, i papajtueshëm akte të tilla, nëse besojmë se edhe njerëzit e pushtetshëm me cilët shfaqet janë të tillë. Çështja ndërlikohet në një rast të tillë. Bexhet Pacolli Pacolli i bëri ngushëllime dhe më pas u distancua, duke thënë se Murseli nuk ishte këshilltar, por antar i stafit të tij, pa përcaktuar se cili ishte pozicioni në këtë staf. Edi Rama e pret me një buzëqeshje të pazakontë, dhe jo se ai është njëri gazmor, ai e di me kë pozon. Nëse i afrohet dikush i padëshirueshëm ose i panjohur, Rama refuzon t'i jap dorën, jo më të pozoj me të. Pse kryeministri i Shqipërisë pozoi me Naim Murselin, këtë kriminal unik e gjakftot, sepse ai ishte bashkëpunëtor i mikut të tij më të ngushtë, Bexhet Pacollit. Për këtë arsye pozoi me Murselin edhe Hashim Thaçi. A është normale kjo? Naim Murseli është afruar edhe ish ambasadorit të Kosovës në Suedi, Lulzim Peci, por ai nuk e qasi afër vetes. Pse këta të tjerët u miqësuan aq shumë me të? Në marrëdhëniet institucionale, kjo nuk është normale. Në marrëdhëniet miqësore e familjare konsiderohet normalitet. Atëherë, çfarë bën normalitet një opozim të tillë? Karakteri i njëjtë, dëshirat e njëjta, aventurat e njëjta, interesat e njëjta, emocionet e përbashkëta. Kjo është e vërteta. Nga pak Naim Mursel janë edhe Pacolli, edhe Rama, edhe Thaçi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.